Përshëndetje shikues në rrugë, do rikthehemi me emisionin të aktual për emrin nga rruga Muharrem Feza në qytet, ku sot do të bisedojmë për menaxhimin e biznesit në Kosovë, rezistimin të ndimit për me emigruar jashtë vendit dhe me punu atje, kontaktimit dhe pasës të klientëve të famshëm dhe përdorimit të rrjeteve sociale për të realizuar të gjitha këto. Edhe të gjitha këto tema do t'i bisedojmë me drejtorin kamerit, të njohur si Tonin, apo frizer Tonin lagjën e spitalit në Muharrem Feza. Përshëndetje Tonin. Përshëndetje. Tonin, më trego, sa është vështirë me menaxhu një biznes për të vogël, domethënë krahasim me bizneset e mesme të mëdha këtu në Kosovë? Së pari është një ndjenjë veçantë të jem direkt në emisionin tuaj të dashur. Faleminderit që keni gjetë kohën me orën e. Patjetër jena të interesuar për historitë e njerëzve, punëtorëve, kosovarëve, se si jetojnë, se si zhvillojnë punën e tyre, biznesin e tyre. Më tregot është para se më janis në folë për këtë, çështja ke nisë më marrë me këtë punë? Me këtë punë mirëna që 17 vite. Që 17 vite nuk është lehtë me punu këtë punë, ama kur e don nuk është shumë e vështirë. Po? Që sa vjetë merresh me? Që 17 vite. 17 vite? Që 17 vite. Edhe sa ke pas të lehtë ose të vështirë me zotru këtë ka quaj zanat? Po. Në zotru nuk është shumë ashtu e vështirë. Po? Po, kur e ki një staf të mrekullueshëm, klientin, kur të ki të mirë, nuk është shumë vështirë. Sa është zorë me menaxhu një biznes sot në Kosovë, domethënë? Ligjet i kena të mira, të bukura, po në realitet, domethënë, si është puna në terren në realitet? Po, A është e vështirë, domethënë? po, është pak e vështirë, nuk është bashkë edhe që s'është e vështirë. Sepse këtë bashkë me njerëz direkt, jo me një produkt që e paketon, ja jep shitësit me dashit, po domethënë jep shërbim. Unë kam një klient që... Për shembull, e di që ma ke tregu një histori interesante për një klient tonin, apo na kujton këto? Po, isha duke punu dhe erdhe një person më tha, a mundesh ta më hek flokët me zero, kështu komplet. Po, komplet. Mi arru flokët. Mi arru flokët me zero, thash po, s'është problem. Ama tha është interesanta që mu flokët më rriten mrenda 8 orëve. Edhe une u befasova me to. Okej, u hojnë karrikë. Ja heka flokët, krejt me zero, komplet, edhe më tha shimi mas 8 orëve, tha se une më rritin tha flokët për 8 orë. U befasova, shkoj. Kur po bëhet në bazë dite, po vjen edhe i njëjti person. Kur u e pashën e dishyshu, befasova shumë, edhe më tha, më falë, po tha, unë jam binoki i vllovit, edhe dishysha e më ka ndodhë që s'u ne harroj kur, Sa harroj kur, po. Dhe më thonë, kur ke, dhe më thonë, ti ke kontakt për çdo ditë me njerëz, me klienta, edhe në këtë kontekst, në këtë realitet, sa është e zorshme ose e vështirë ose e lehtë për me ofru shërbimin, sepse gjithmonë dikush thotë mi ke prej ma shumë, mi ke prej ma pak, jo të hollomi edhe këtu, dhe më thonë, si e sheh këtë lloj zanati punë? Nuk e shoh shumë të vështirë, se shumica i kam klienta që shumë vite, me anë kam një klient shumë të mirë. Klientelin e ke interesante, kena me folë edhe për klientelin? Shumë është të mirë dhe kam edhe VIP të ndryshëm që vinë. Kena me folë edhe për këta, po, tash të më trego, Toni, ku është dallimi mes frizerit edhe berberit? Frizerit dhe berberit. Dikur i kena thënë berber, tash i thënë frizer. Po, a ka një dallim të madh? Po, nashti nuk ka dhe shumë dallim të madh, po frizerat thuaj se ma shumë punojnë me ngjyra, me sene tjera, berberat punojnë ma shumë me rroja, me sifar. Ti e këtë kombinume, po jo?
Unë e kam të kombinuar, I kam të dyja, domethënë. Edhe, më tregot është sa është si profesioni I frizerit, apo I berberit në Kosovë, sa është e vështirë me krijuar besimin me klientin. Sepse si thoj, nëse herën e parë kalon mirë, ka marrë gjithmonë, nëse herën e parë s'kalon fort mirë, ndoshta nuk vjen më ose edhe pastaj kemi edhe fjalën e gojës, si për hap fjalën. Sa ke zor ti ose le? Nuk e kam unë e kam shumë lehtë, po edhe mishteria nuk e kanë vështirë, se kur të vinë këto, ndjen si në shtëpitë vet edhe domethënë shprehen edhe e kryjnë punën e vet edhe shprehen çka kanë më shpreh, këtë brenga çka I kanë, po I qesen patjetër domethënë. Tash kemi hyrë në një farë mode që përveç flokë dhe shumë kujdes I kushtohen edhe mjekrave domethënë. Po edhe mjekra tash në kohën e fundit. Si është ky trend? Unë e shoh shumë mirë, domethënë shumë është. Edhe ti e ke shumë mjekra? Unë edhe në mjekrën e moj që prej që më ka dalë se ku mjek asnjëherë. Domethënë e ke si Gjergj Kastrioti mjekrën e madhe. Ashtu diçka. Po më trego. Kur jemi te menaxhimi I biznesit, sa punëtori ke domethënë? Edhe si ja del me ta? Punëtori kam 8 punëtor. Jem një staf I mrekullueshëm. Shumë mirë e kaloj me vetë, nërmes vete. Thuaj se gjithë I kam familjes edhe nuk ka nevojë as me shku dikon me këshyr, me shku jashtë dikon ose diçka tjetër ose domethënë po janë shumë të kënaqur këto, I trajtoj shumë mirë edhe ka punë shumë mirë, kështu që nuk ja vlen as me menu dikon tjetër me shku. Mirë, po shumë njerëz po dalin jashtë domethënë. Shumë njerëz po vendosin me lanë një vend punën në Kosovë, po vendosin me shku në Gjermani. Ti pse s'ke vendosur? Pse po do me nejti në Kosovë? Po unë e du vendin tem, edhe kam qef me kontribu për vendin tem, sa do pak, që t'jem I kënaqur me popullin tonë. Po edhe ti ofrosh rrogat, pagesat për 8 persona. Për 8 persona. Sa është e zorshme si biznes me përmbledh këtë muajin edhe mi pagu domethënë 8 njerëz. Po, nuk është shumë e zorshme kur ki punë. Punë ka shumë, domethënë veç kush nuk don me punu hiç, se punë domethënë ka dhe çata këtu nas që ju shkon mendja me ik jashtë domethënë. Edhe ti, domethënë e don Kosovën edhe ke vendosur me ne këto. E du Kosovën edhe. Po vllau jot ka shkum duket jashtë. Po vllavi jem, edhe ai ka qenë frizer. Tash u shku në Berlin me jetu, për shkake familjare, ai ka pas edhe nisën atje dhe u shku. Tash vazhdon të njëjtën punë me bë edhe atje. Po, a nuk është tunduse krahasimi në ofrimin e shërbimit këtu me Gjermani për shembull, deri 10 herë e më shumë shkon? Nuk të ndon kjo një herë për shembull? Po s'ki çka. Kosova më mirë. Unë e du këtë vend edhe po shohim, po më trego. I përdor shumë rrjetet sociale. Po. I ke 33.000 ndjekës në Instagram. Po. Si I bën e 33.000, unë I kam as 2.000, si kam. Po, si ti baj edhe në 33.000, po më tregon pak. Po, që tash të tregoj. Në veçanti I përshëndes gjithë klientët e mi që I kam, të gjithë ndjekësit në Instagram. Në veçanti e përshëndes shokun tim, Burim Ademi, I cili më reklamon që sa vite në punën time në rrjetet sociale. Domethënë, ai është kryesori që promotori jot. Po ti domethënë kam pasur shpesh çet fotografi duke qenë klient, duke bërë diçka të pazakon. Po, unë edhe gjithë punët që I bëj, gjithë metodat e reja, frizurat e reja, domethënë që I reklamoj në për rrjetet sociale. Kam qef mi njoftu klientat e mi për punën që e bëj. I bano disa video interesante, ke një makina është të mrena dhe duke rrojtur një person. Kam unë ato video që I bëj pak më fani, po. Pse I ban ato? I ban për me tërhec
Klientat apo me tregu se e një frizer ma ndryshe? Po e bëj që jam pak ma i dallum prej frizerave tjerë, bëj për fani edhe të them drejtën, prindjem ka qenë aktor. Edhe diqysh më tërhek, aja kam si në gjak mrena që me bo do video të aktrimit pak, edhe për sfundi që për më mhi tamam në gjak që shtojnë, është këshoki jam tamam burimi, që më ka jo për kraja non-stop që me vazhdune me videot mi bo. Po shok e ke edhe këtë aktorit tjetër s'kom kujtohet e me Dardan Gashin, po Dardanin. Edhe ai prej flok të bile. Keni disa foto ku njëherë ti duke qenë atë mëse na e ty. Po i bojmë edhe me të do video, ka njerë do foto do më edhe ai e kam shok Dardanin. Ka shumë, do më thonë, si Dardanin, aktor, futbolistat ndryshëm. Pikrisht, po kam qenë me folë për futbolistat. Ti thu që e donë vendin tanë Kosovën, e shojmë aty në fund e ke flamurin e Republikës Kosovës, flamurin e Republikës Shqipnisë dhe njëkohësisht flamurin tonë kombëtar, por edhe këto dy fanella të dy ekipeve kombëtare të Shqipnisë me Lenjanin dhe Rahmanin këtë Kosovës. Si u bë që ti, mi pas miq edhe klienta, një pjesë të kombëtare të Shqipnisë, po edhe të Kosovës? Të Kosovës, po. Po folje për Rahmanin. Rahmani është një prishtinali i vjetër, edhe e kem kushik kështu që edhe jemi rrit me ta, edhe pse ka rrit mu bo me lutë për Veronën për Veronën e Itali, se a i shpeson shumë me rrit, po në ma neve nuk na ka harru, na ka ta mandasht as nuk e ka një farë mendje malësie që më na harru as. Vjen shpesh, kur vjen në Kosovë, vjen edhe Sarë që vjen në Kosovë, gjithmonë vjen, na viziton, ndihet sikur në shtëpi. A është i veçantë se ka luajtur edhe për Shqipërinë, po tash për Kosovën? Po, tash është për Kosovën. Pastaj janë edhe Rashica, Muriqi, Vojvoda, kush tjetër, nëse kam harruar në një me cilë vini dhe i prejnë flok, edhe Lenjani, po, cilë të vini i prejnë flok, po. Po, edhe Lenjani, do me thonë, edhe Lenjani e ka banesën këtu ofër lokalit tem, edhe Lenjani gjithmonë vjen, do me thonë, sërë që vjen në Shqipëri ose në Kosovë, gjithmonë vjen dhe na viziton. Rashica pastaj. Rashica, shumicën e lojtarëve të kombëtarës të Kosovës, kur të vinë që i kanë lojt këto, do me thonë në gjithmonë shkoj edhe i qethi edhe në merat. Ndoshta është edhe me fat qetha jote që u bën. A ke mos e ke qetë edhe Muriqin? Jo, kësa here jo. U i sharë diqet. Ta kështë qetë edhe ti ndoshta i kështë bollë një 2 golla. Po. Amirin, kur të qetë, a i ta do me thonë, a i gjithmonë e ka fat që shënon gollë. Me kry, gjithmonë e nguci, i thëmë, e ki kryt për gollë, do mënë ka t'ja prej flokët. Po, me dhënë se jep shënen me kokë. Me kokë shumë. Po, komshi, e kje edhe e ti të Berishen këto, portierin e kombëtarës të Shqipnisë. Një lagje futbolistave. Po, komplet është një lagje, thuaj se, kejtë sportista. Po, mos të harrojmë, ti me origjinë je nga Zhegra. Me origjinë jam nga Zhegra. Po, Adan nga Zhegra është edhe Gjerdan Shaqiri. Si të është kojshit futbolista, jam i bindun se si fëmi ke lujt top me ta. Jemi origjinë nga Zhegra, ati e kanë dalë futbolista, pëse se mora ti me futbol. Kisha që ndoshta një qëndër sulmus. Interesant, e mirë. Para se me u bo frizer, unë kum lujt edhe futbol. Po, rrethonat jenë kanë atë ko pak ma ndryshe edhe kishmi nevoj për punë, do më thonë. U kanë rrethonat ndryshme, do më thonë, për me shku, me vazhdu futbolin, u dashke me dhonë pare, kështu që kushtet jenë kanë këtë tjera, tasht janë këtë tjera, do më thonë, kush donë mundet me arrit, po prindin aktor, shështin edhe afërmit futbolista, ti frizer. Kush e ke mësu zanatin? Zanatin e ke mësu të frizer Cani. është një frizer që ka provoj shumë të madhe dhe që e përshëndes shumë. E më tregon, folim për makinën që me makinë brenda ja ke prej flokët, e ke rojtur një person, klient,
Po ke edhe një video me motoshar ku I krejnë flokët. Po, e kam edhe. Çka është aja pak, se e kam, Po. kështu se Unë këto video... një përfituru, se si e qedh dikën me motoshar. Po. Unë me motorshar e qethi shokët e mi që I kam, domethënë, I kam ato zavancijat e mia që I bëj, domethënë, që nuk I Morin që bën me ta, po. që nuk I bën kërkush tjetër, domethënë veç unë. Po, edhe kur ka një ide me përdor motosharën? Për idejat I kam vetë, domethënë që më vinë vetë ideja që I bëj këto zavancija. Po me çka I bën për shembull me motoshar? Me çka ke bërë diçka të pazakont? Për shembull, e ke prej flokët ose Me motorshar. po, me diçka tjetër përveç kësaj? Jo, veç me motorshar, domethënë se me këto tjera që I bojnë krejt, unë jam pak ma. Ishte edhe nëse zgaboj edhe me flak, me flak. Po, me flak, po nuk e përdori ato shumë. Ose për shembull pak me të drill dorën aty, shkon mirë. Ma, shkan më nërë. Po, tregot është kur flasim për profesionalizëm, ti ke pa edhe jashtë. Po. Si qëndrojmë domethënë? Se neve na duket çdo gjë që është jashtë më e mirë. Po. Si qëndrojmë me këtë lloj zanati domethënë këtu në Kosovë? Çfarë nivelit janë frizerat, berberat domethënë? Po. Nga ajo që ke pa aty. Po, jashtë janë pak ma ndryshe, po nuk do të thotë që edhe na jena mbrapa me shumë senet e frizerit. Edhe na jem shumë, na shtimuj me thonë, shumë përpara, domethënë. A jena në hap me kohën? Menoj që po. Menoj që po. Edhe Shumë me kohë jem. Po. Edhe më trego. Prap. Çka më bën për mi bë ato 33.000 ndjeksa? Ti e ke një promotor, po. Po. A keni trik tjetër që e përdor për shembull për I qet njerëzit që I qet domethënë fotografi, ban video interesante. Po njerëzit janë kurreshtar, me himi, po. Videot që I bëj. Po. Edhe që ata mendoj që më ndjekin njerëzit. 33.000, Po. ke dikon 31.200 më shumë se unë. Po mirë, unë e përdori për me prezentu punën time si emision e sotëm, po megjithatë ti e ke një lloj atraktiviteti tjetër. Edhe kur jemi te këto punë, domethënë, si është kjo ndjenja, domethënë që sa të ndihmon ty që njerëzit e famshëm, futbollistët, artistët vinë këto, edhe kur ulen në karriga me prit rendin, domethënë, ti që edhe plot gazetar vini prej. Po, vinë shumë. E më trego kur I shohin klientët e zakonshëm, njerëzit e jo të njoftun, si reagojnë, a thonë diçka, po. Po kur takohen shumica edhe gazetarët që I kam mishteri dhe kur takohen me klientat që janë qytetarë, tamam, nuk ka diçka një farë dallimi ashtu të madh se vetë gazetarë, domethënë, nuk janë asnjë muj më thonë me një mall që mu dallu pe këtyne tjerë, domethënë secili është tamam perfekt. Edhe a ke menu e ke gjithë këtë popularitet me dalë ndoshta në qendër qytetit me punu, apo do menojnë këtë lagjen tënde? Ku të njohin krejt? Po, domethënë nuk kam menu me ndru lokal, domethënë rrita mon se kënjëra është edhe Prishtina e re. Domethënë, kështu që një jam shumë rahat edhe me lokal, edhe me punëtor, edhe me gjithë. Edhe me klienta, me lagje. Komplet, domethënë jem. Kjo është lagje relativisht e sigurt përkundër do ngjarjeve që kanë ndodhur ditët e fundit. Po, e sigurt, nuk është. Po mirë, është domethënë këto, domethënë, qet vetëm meshkuj apo edhe fëmijë, ndoshta edhe a ke menduar me zhanu ndoshta edhe për grapët, për edhe ato ose vajzat e reja? Nuk kam menu me zgjenu për me punu dhe me femna, po I kam edhe do femna që I vinë, do thonë do shoqe që nuk muj mi refuzu, edhe atyne jo prej flokët, I kam tamam shoqe dhe kam edhe do femna që heke. E më tregon, kur vjen njeri të, po thamë, berberi, frizeri. Po. Koha dhe sa vjen rendi, për një person është 20-30 minuta, varësisht sa ka kokën dhe sa flok ka. Sa ka kokën e madhe. Ose çka do me bë, do me thonë, do me uru, mu rregullu. Çfarë muhabetesh bani këtu? Se kretë jena kurioz me ditë, çka flasin klientët me frizerin? Me frizerin.
Po, në momentin që e mishtërian lokal, ullën në karrigë dhe me njerë thot tonë, sot bja bona kështu, ose mboni gruja nervoz, ose mboni kështu, dhe më thonë, ndihen shumë, po, dhe më thonë, kretë problemet që e kanë, si të ullën në karrigë, ndihen shumë të sigurt, ndihen shumë, edhe foljen, dhe më thonë, tonë kështu, abeden tonë e pata një punë, dhe më thonë, unë e kur që nuk i vez vetë, ata e folin ato, se janë, e din që janë të një berber, shumë i besueshëm edhe folin shumë shlirë. Cili ka qenë ndoshta muhabeti më i pazakon që e keni, që ta ka thonë dikush, pa përmend normalisht tema, do të thonë muhabet, kështu që se ke prit që kemi e dëgju atë. Ashtin muhabeti nuk e di që kum pas, po... Mua, dhe me thonë janë biseda që ndoshta po, nuk janë për të tregu, po... Nuk janë për... se ka pas edhe asnjë muhabete. Po shoh dhe me thonë e kjera një kant librave këto. Po. A lexon dikush libra? Ka të ndryshme, po shoh një titull Gjua Shqipe në komunikimet publike, pajtimi i gjaçeve, Kosova, albanologjia, vendimarrja afariste, psikologjia e suksesit, pas ke një kategori një të ndryshme të librave, po më trego, a i marrin lexues të këta klientët në herë me lexuar një libër me shfletu këto, apo rrin telefona? Tash shumica e klientave që janë duke pritur për mi prej flokë, se ju bjen me prit shumë, shpesh herë, dhe marrin, i lexojnë libra, domethënë, e hupin kohën deri sa t'ju vjen rani. I marrë libra shumë me rëndësi, shumë të mira, me histori shumë të mira. Interesante, po shoh. Paska psikologji, paska politikë, domethënë, gjithçka janë, gjithçka ka pak. Këta librat e tu? Po, të mia që e kam bler. Ti më duket e ke pasur një hobi tjetër për me mbledh monedha të vjetra edhe para të vjetra. A e ty e vazhdo atë? Po, ato e vazhdoj. Unë që prej që jam frizer, e kam në lokal këto një ork që e kam ndihmoni fëmijët jetim. Edhe gjithmonë klientat e mi, domethënë që kontribuojnë, edhe vetën e domethënë kur t'i vje koha që shoh që u mush ajo, gjithmonë e kam një familje që sa vite që i ndihmoj non-stop me ato natë ka qikin tem që shtu. Po, natë mundësin tënde. Po. Edhe si ndihesh kur i ndihmon domethënë njerëzit? Si është ndjenja që e ke? Shumë mirë ndjenja, është një shpirtërore e nin veten shumë mirë. Po zakonisht unë gjithmonë e porositi dikant tjetër, m'ja dhon asaj familjes të hollat se diqysh e një veten keq më shku, m'ja dërgu, gjithmonë e qaj dikant tjetër që e qanë. Ke qenë me bo mirë, po mos me e bot madhe apo, ta themi ashtu. Qashtu, domethënë që nuk kam qef me më po kush jam ose çka jam ose... Është e pasmangshme edhe me të pyet se jena në para fushata, las kena hin në fushat zgjedhore, po mediat, partitë politike, më të madhe duke shpalosur planin e vet. A folni edhe për politikë, këtu domethënë kur vinë klientët, ose edhe më mirë, a keni klient politikan që të ka ardhur një i ka prej flok këto se ka rregullu mjekrën ose... Përgjithësi, sa folet për politikë gjatë kohës kur pritet? Kur presin këtu për t'ju ardhur radha klientët tu? Për politikë folet shumë, sidomos tash në kohën e zgjedhjeve që është. Edhe politikana kam që vinë që janë do që banojnë këtë lagje, domethënë që vinë këtu rregullohen. Ka politikana të ndryshëm. A vinë më rregullu para se me dalin në emisionet televizive? Po, vinë non-stop. Edhe cilit vjen, domethënë këto, domethënë ajo është shembull për marr me vetvendosjen, unë jam me to. Ai vjen me PDK-n, unë jam me to. Ai vjen me LDK-n, unë jam me to. Domethënë unë jam me krejt. Me krejt Kosovë? Po, me krejt komplet, nuk mund të ke vendos me ne në Kosovë, edhe e zhvillon biznesin tënd dhe je në rregull domethënë me këtë. Po mirë, kur po marr një person tjetër jashtë partisë. Jo jashtë partisë, po mendova jashtë artit, jashtë muzikës, marr një të themi një politikon cool, si e shikojnë klientat tjera, shikojnë me habia, po aty binden se kjo din diçka që ka arte toni mi prej flok. Po. Si të reagojnë klientat tjerë, domethënë, kur shohin njerëz të famshëm, duke prit në rënd si këtë tjerë?
Po, do më thonë nuk i dallojnë klienta, do më thonë, sikur ti që i gazetar, sikur ti më kanë politikan, do më thonë, rani ka me kanë ren, ki me pritë si ren, veç do më thonë, po vetë klientat i dhojnë përparësi gjithmonë këtyne që janë në pushtete, komplet, do më thonë, kanë një respekt në lokalin tem gjithë. Po, kur jemi tek stilet, sendet, sa janë kërkues shqiptarë të Kosovës? Sa janë nazelita bëjnë më shumë? Janë të knaqën apo të thënë qyre se në këtë anë ma këtë qethë ma shumë, këtë ma pak? Cilat janë ato të quj dëshirat? Po. Qysh më thonë, në shumë janë, do më thonë që lypin shumë. Do më thonë, sikur shqiptarët që lypin me pëkanë, jo qëto, shumë do më thonë ka. Cila ka qenë kërkesa ma pa zakon që ke marrë në herë, do më thonë? Ma pa zakonshme ka qenë një person që ku mbo nashti një orë gjysë me mja hek flokë, do më thonë, më ka nashti 4 frizura ja ku mbo deri sa u do i knaqën. Do më thonë, ajo është ekstreme, do më thonë. Një orë gjysë? Po, që tepër, do më thonë, ato nuk e harroj kur, do më thonë. Ka qenë i moshës re apo i vjetër? I moshës 3, do më thonë, që s'dike as vetë çka po di. Çka po dënë, ha? Po edhe me provu disa elemente, po në përgjithësi dhe me thonë, si i presin sugjerimet e tua, sepse unë kisha thonë që kur dikush që ka vendosë të vetë ty, si e kam kokë, mi prej flokë, dhe ta ka dha si që thojnë ashtu. Po shumican ashtu e kam, se unë klientin e kam të rregullt, edhe shumë të besueshëm, dhe do me thonë nuk boj muhabet për flokët që shpëdo me hek, ose që shpëdo me ndresh mjekrën. Ajo nuk diskutohet, se unë e di, do me thonë, se cilit vjen, qka lyp, po muj me bisedu për jetën, për sene tjera. Edhe zakonisht ta qëllon të me një shqiptim. Nuk kem qka diskutojmë. Nuk kem qa diskutojmë për flokë. Si t'ullet unë e di se qka dënë. Qka dënë, ha? Me që kem. Edhe me këtë fjallë, po du me të falenderu që ke qenë pjesë e emisionit aktual. Falenderit. Sukses në punën tënde, shpresoj që keme pas edhe ma shumë. Jo është klienta... Falenderit edhe për juve. Famshëm po edhe të tjerë. Falenderit edhe për juve për që keni pas kohë me ardhë në lagjën tonë, në lokalin tem. Ju përshëndes gjithë stafin e RTK-s. Falenderit shumë. Falenderit ty për bisedën në emisionin aktual. Falenderit shumë. Shikues nderuar, kaq për emisionin e sotëm të emisionit aktual, ju lajmëruam nga rruga Muharrem Fejsa, këtu tek fryzeri tonë, ku biseduam për menaxhimin e biznesit të vogël, rezistimit tundimit për medaljash vendi, si dhe për tërheqjen e klientëve të famshëm apo VIP-ave përmes rrjeteve sociale, konkretisht përmes Instagramit. Tani ju ftoj që qëndroni me programin e kanalit 3 të Televizionit Publik të Kosovës dhe mi mbesi gon Gjergji.